Ngjarje tronditë se aktoria e famshme masakron me thik djalin e saj dhe ja dërgon bashkëshortit me foto. Një grua protagoniste disa filmave pornografik në Itali, ka masakruar djalin e saj 2-vjeçar. Ajo la trupin e pajet të djalit në një ark supermarketi duke e tronditur punonjësit dhe klientët. Fëmia kishte 9 plagë me thika në trup, gjok dhe qafë, ndërsa thika u gjetë në çantën e gruas. Bluza e voglushit e grisur dhe përgjakur dhe xhupi gruas u gjetën të hedhura në një ndërtesë aty pranë. Sipas autoriteteve, nëna 44 vjeçare, Katalin Erzbet Bradax, e cila dikur punonte si aktore në filma pornografik, donte ta akmerej ndaj babait të fëmijës, nga i cili ishte divorcuar kohët e fundit. Çifti ishte në një mosmarrveshje të gjatë për kujdestarinë e fëmijës. Babai, i cili jeton në Hungari, njoftoi autoritetet pasi mori një fotografi të djalit të tij të vdekur përmes WhatsApp. Autoritetet thonë se nëna e foshnjës e dërgoi foton pak para se të linte trupin e voglushit pranë supermarketit. Mësohet se gruaja u arrestua pas ngjarjes së rëndë.